Por ajo mundësi ka një kusht, a do ta pranoni apo jo? Është lojë e thjesht por provokative, kështu që para përgjigjes mendoni mirë, përgjigjja duhet të jetë do ta bëja ose nuk do ta bëja. Loja do të fillojmë një herë. Bravo! Exon, do ta bënim sonte? Do ta bëja. Fal. Alo. Po. Do të thirrë me alo. Do të zgjidhni një numër, ato bën një pyetje. Exon. Zgjidhni një numër. Pas. Dikush e ka vënë kishtin te kamera. Çdo problem në botë do të zgjidhë, por ti dënohesh më burr këtë përjashtëm. Do ta bëja. Keni. Nishin. Acum nu te pute multe. Mund të kaloni një natë në një fytyrë publike që juve ju pëlqen shumë, por familia juaj dhe e tyre po e shikon. Ja, s'de kësha bo kur. Nuk do t'a bëja. I nuk do t'a bëja. Lora, ose edhe në numër. Shtot. A pëshën sot sa kërë vitërën për ty, keni për thot ju. Numëra që janë dhe në 33. Ești pas në kohë, pro gjithdo uve që falem atje 7 vite, në kohë reale ku tjetëm. E, më të kthesh, pas në kohë, pro gjithdo uve që falem atje 7 vite, në kohë reale ku tjetëm. Nëse ishe këthi në kohë edhe i përshan lishkon 7 orë, 7 vite, a e kështë bojë? Po, e kështë... Gjithdo uve ka një vetë? E kështë bojë. Çdo orë ka 7 vjet. Nëjse. Po, jo, jo, se dhe shpejt është. Po, s'ka dërt, mure. Po, dhe shpejt, ullo. Çdo orë 7 vjetë, çdo orë 7 vjetë, hes për në shumë. Po, jo, jo, kjo është diçka tjetër. A ishe këthuj, ajo? Isha këthuj, isha. A ishe këthuj, bravo. A disa shpejt është dhe. A një qa ka dërt, mure. Në pej pas ka orë interesante. Po, bravo, mire. Në të dhe në në gjakonë. Si. E si. E si, e si, e si, e si. Ka qica këtu, e? Po. Katër. E si, e si, e si. Po nuk i boju më vaj, bënk levizi. Nuk nga doja soj. Po mirë, privat po, nuk diskutohet e po. Po shtrëngojmë shumë. Po shtrëngojmë. Në publik, thë. Do t'a bëj një por në publik. I kam bërë shumë pa zhurëm. Na, përse si a bërë televizin, qafsh mua e sa. E, ju lutëm mësë në merë një stëdyshin, se kam dhëtë lijen e djallë. Ja. Me që kam dhëtë lijen datën 10, 10. 22. 10. 5. Jo. 10. 10. 10. 1.000 euro i bin nga 3 pyte për kokë. O, 1.000 euro zezam dhuj zemë. Fiton 1 milion euro, jo, 100.000, u me e me razo super sonte. 100.000 euro kesh, por nuk mund të përdojsh internetin më kur. Me thonë drejtën, do t'a bëja.
Kur? Do ta bëja? Po, çete bosh ti me internet? E kish pagu dikon, ti bosh internet. Kur, kur? Do ta bëja, sepse mua më interesojnë më shumë lekë se sa interneti. Po jeta pa internet sot është ndonjë. E si? Zë numër. 70. Do ta bëja fashë, nuk po nuk ta bëja po. Më është pa ndikimin sa më shumë. Do të thon, tani kena ka 3 pyetje, ja? Më shtat më shumë. Ti bën shumë pavarësi e thon. Ta? 33 pyetje, a thaj? Nga 3 për kokë. Numra kanë deri. Ka 3 për kry, po, ka 3 për. Po çe apo te azor. Po e shtoja pa marmerita fa. Bra. Në stanonshë. Në stanonshë. Mund t'i bashkosh dy njerëz tjerë që duan shumë në një lidhje, por do të ndikojnë në lidhje tua në mënyrë të paparashikueshme, do t'a bëja. Ose ju, ju, se ndikojnë lidhje në temë, ju. Mund t'i bashkosh, jo të bashkohesh. Po, amo, po ta do të ndikojnë në lidhje tua në mënyrë të paparashikueshme, ju. Unë jam gati që mund të bashkoj dy njerëz që duan akoma. Po i bashkojmë, po ndikojnë në lidhjen tonë me Egzonin, për shembull. Aja kështë do është mirën ma shumë? Edhe Skënderbeu të ngjallet, lidhja së dikujt? Nuk ndajem nga e njëri. Po, po. Po, nuk do t'a bëja. Po se dihet? Kjene shokët. Tresh. Se tresh këtë ditë? Shtatë, po të shtatë. Eshtë më do porda mu. Dhe të paguesh 1 milion euro për punën që ti e adhuron, por e djesio dhe të shkurtoj për 20 vite. Më mirë të bëj punën që unë dua ose dashuroj, le të shkurtohet jeta ime. Me kje dhe 1 milion? Së logaris fa 1 milion të në. Ti është dashuroj në punës. Klevis, nuk i dihet. Mos më zdito. Klevis, mos dil minus ka të shumë burë. 1 milion euro i zëtë vjetë, shumë minusë. Jo, arso se pas e dit jetë për asë në ide e kosh. Pas e dit jetë, a? Më intereson që edhe kur ti këna të bon t'in t'i ki knaqër. Sa një kona? Logika e thellë. Sa një? Dyshin, numërin 2. Njerëzit e komplin... Komplimentojnë shumë... Por, klasin për ty shumë pas shpine. Të duke të vëllodhi falë, me t'i jo, qipje. Së përish punë. A kështë pas qërë me të komplimentu njërës, po me folë me ty, me folë për ty mas shpinës, shumë. Sinqerisht, nuk kam qefë me më folë kush mas shpinë, në gjanët i kam qefë më sërrat. Ja, pra. Jo. Në më volë, jo. Gjesi. 23. E mërë numër 23. Në kam të djallit. Qatë numër edhe është? Për që si të jeti? Isha Allah së është në jë. Jo, për 5, ka të majrë 23. Kam edhe 27. Shkrejt, do ketë... 5, se kam numër 4. Për vjetorin. Do jetë të gjithë gjatë kjo që s'pa e ndjeri. Do ketë loj për vjetorin. 3-5. Bërë shumoristin me i mirë në botë, por sa herë që dikush qesh me shakan tëllë dhe i humbin robat. Do t'a bërë, ja? Më zë bësh ako shumë, e? Hajde, tuci. Ka zëmanin 7, zëpër. Tuci ka një. 22. Mi t'i bëja unë një pytje nëse i kute kërë një që do bërë, nuk ka të përqyqe. Vesh personi më i menqër në botë, por askush nuk të besën dhe nuk i ndjek shillat e tua. Unë mendoj që jam gogja i menqër, kështu që nëse diku i vynë shillat i mija, mund t'i marrë ose mund mos i marrë, kështu që jo. Askush nuk thot për veten jam i menqër. Ma kur du bon e menqër. Më i menqër i në botë, të djomi, pa më i menqër në botë. Ma më fund të jam e përgjithë që në zotë. Zotë jam më i menqër i në botë, më qa më i menqër i në botë.
s'jam më i mençur në botë, normal që s'jam. Desa s'kthe burgje, po t'u kput tela në, po t'u kput teli violinës në një në një moment artistik. Çfarë do bësh në atë moment? Kam shon çiftelisë në violinës. Nëse po zgjidh vakën. Do t'i bëj me një tel. E si, e si. E si, e si. E si. Po a ku dhe teli tjetër, rastësisht. Po me ta ku të lapu të rishin, e ujë që nga qaven. Ka të mëtshën. Exakt. Ka të mëtshën. Mund të flasësh me kafshët, por nuk mund të flasësh me menjerëzit. Mund të flasësh me piskat, komunikojsh me piskat. Hajde të babi. Më vjen e piskat, shumë të qenë. Shumë e vështirë kjo, po me qenë se... Me qenë se i kom përvu 31 vjet në fol me njerëz. Hajde kisha përvu qëto, shumë atraktive. Kisha fol me kafshët. Ka një pyetje, po për shumë veterineri. Po lese po bëhet lojë. Si rrihet kësaj më? E kam një më në kësolë. Ka lojë e më atë rrihet. Regji, numërin 33. Ju bëheni personi më i pasur në botë, po tërë jetën do të kënë ndjek një kërmill pas dhe nëse të prek do të vdesësh me një herë. Po tash me na ndjek kërmilli gjithë jetën e mos me ik dot varja valla le të vdesim më mirë. Ç'a të bëjmë? Po pranoj të bëhem më i pasur në botë, le të ndjeki kërmilli. Ti vetmi 24 vjeç, jam thënë më uthu me 7 tjetër, kur do të mbrojmë? Ku kuaj si qyri takë të fem dalon? Nuk kuaj 20, më jam të. Po jetin se ty më gatë vitë. Më do zhe 0, ka 0? Zhe 9. Do me thënë kemi nga të preferë personë? Ke kamera dhe gazetarë. Gazetarë që të ndjekim 24 shtatë gjithë kundë. Vitime s'pecke. Si bërë ato shumë e kamë shumë. Po, po, do e bëja. Po, po, mirë, mirë. Do e bëja. Po, me po, po. Që të ndjekin gjithë kundë? Po, dhe, s'ka dërtë. Se kam problem. Se kam problem. Po, që shafit. Po, hiqë, hiqë se kam problem. Në se kem problem? Ju dhe. Kam amoni, po, shafit. Po, no, se kam problem. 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 Po, no, se kam Vitë me lozët të arë. E si, e si. Mund të adish kohën e vdekjes të se cili person. Nuk mund t'i tregosh askujt. E si dhe kështë kështë, e shumë e keqe. Nuk e pranoj. Bravo. Shumë një bomë. Ne ishe ma përgatit me më fa kur e di. Ma gati me lek porra, se më shkom një ashtu që... Nuk do të tregoja, thoshte ore. A në gjon apo veshët? Pak para u degës. Nëse e rëndë është me di për shemë. E di për dheja, di që tregoja ti e di. Nuk më rëndë është. Jo, jo, nuk e bërë. Thuj numri se më rëjnë Nola. Nuk në gjojë të levit. Ta shi, numri i 18. Ti të lindë e në zonë. Jo, një maje ka qeni. Shpuntar. Do të bësh personi me i sukseshëm në botë, për nuk do mund të kesh fëmi. Kur para fëmijëve të mi, nuk mund... Ja, ja. I pash me jetë, i pash me jetë. Ja, nuk e pranoj. Bravo, kështë. Nuk e pranoj. Ose pranoj, ose të dava me zërë. Ja! Ky vendim pritet këtu dhe nuk e pranoj. Ja, da jo, të dhe në mëjtë. Në të më dhjetën. 12 po më rrisa hati. O, që aty t'ka me aty. Që sa vjetë që aty t'ka me aty orë aty. O rritë edhe o poqe, po ngele. Po d'ardhë. Kok. Po po, në që ka. Mi i fut kredi, e gjë. Më mi t'i shpenzoz gjithë aty, ndash gjithëve me thesa. Na 200 thesa për kokë. Pranon. Pse do t'desë?
Moi shpinja 10 milion euro, Ferrari, ba? Apo si bledo të për t'i ndara ato? Dilla, që t'ka për jo. E kështë për dëmë dhe torte, kështë bledo, pa t'u në shmëri. Kështë bledo makina, villa, banesa, shpija, mas na i kështë shiti, kështë marrë por atë apet. Ose me të shiti klevisi këtë karrike 20 milion euro. A qurë, da? I bëdë, këtë farë. Lora kam i pyetë për. E ka zamën e mirë djalë. Nuk mirë dispondaja. Bravo, bravo. E famshme. Sa du? Tamam. Tamam. Jo, 27. Ku a pa të morë çot numër? Sa? 19 i thash apo se nxori 19. Nxori 11. Cili ka? I thash për 19, po nxori 11. Duket se 19 tonë. Çka kuptimi ka kjo loja, se s'po e kuptoj. Që të kuptoj sa inteligjent jemi ne. Mund të ndryshosh një event në të kaluarën të ndë, por ajo do të ketë një ndikim të parapashkueshëm në kohën e tashme. Me ndryshu një të kaluarën? Po. Po mirë, e paparashkueshme nuk di edhe ashtë për mirë, për kesh, të shë gjë që së... Jo, zdo të apëja. Për shembull, mund të ndryshosh përqimin për enon? Jo, për jo. Jo. Së është lidhje me dashurin. Vazhdo. Ore, e vem pun ditë të tingjere. 26. E o kiqe s'pushove një herë, pusha. Kiqe në herë, raha, thama. Apo jenu ata një kamura. E vis. Kiqe pusha. E zjota, 26. Më zbo gjej se pa lidhje. Hele njët që ka ndonë që për një. As kur të rethe nuk mund të gënjej, por nuk mund të gënjej shas ti për qëllimet të mira. Nuk pare unë si jam tip që gënjoj. Qësh nuk pranoj? Po jo i bitë pranoj. Kja i bje me pranoj. Pranoj, thë, jo nuk pranoj. Pranoj që kërkush mesëm gënjoj për rrëf, asë unë kërkon. Po, qësh të i bje? Niste te. Ane? 28. 28. Isha, va bajt dhe shkuo që të jesë me dhe ti. Kja është pëjtje me spec. Mund të përjetosh një lidhje me...